Përshëndetje, po fillojmë lajmet orës 15 në RTK. Policia ka konfiskuar rreth 26 kg marijuan pas ndalimit të 2 veturave të dyshuara për transportim të substancave narkotike në kuadër të planit të koduar kontrolli. 2 veturat të dyshuara janë identifikuar në pikalimin kufitar në Vërmic. Sipas njoftimit të policisë, veturat kishin targa serbe dhe pastaj njëra nga to është ndaluar për kontroll në Zveçan, ndërsa tjetra në Jarinjë. Gjatë kontrollit të detajuar të automjetit të ndaluar në Zveçan janë zbuluar hapësira të modifikuara për fshehjen e narkotikëve, ndërsa vetura e ndaluar në Jarinjë dyshohet se ishte në rolin e përcjellësit për sigurim të rrugës, ka njoftuar policia. 3 personat e dyshuar, 2 shtetas të Serbisë dhe 1 i Malit të Zi janë arrestuar dhe me vendim të prokurorit u është caktuar masa e ndalimit prej 48 orëve për veprën penale, blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të paautorizuar të narkotikëve, substancave psikotrope dhe analoge. Me rastin e 1 qershorit, ditës ndërkombëtare të fëmijëve, ushtruesja e detyrës së presidentës së Kosovës Albulena Haxhiu tha se fëmijët ka nevojë për vëmendje, mbrojtje dhe kujdes gjatë gjithë vitit, jo vetëm në një ditë simbolike. Haxhiu, e cila mori pjesë në konferencën e 9 të shëndetit, mirëqenies dhe edukimit të drejtave të fëmijëve, theksoi se pavarësisht përparimeve të arritura, fëmijët në Kosovë vazhdojnë të përballen me sfida të shumta, duke nënvizuar nevojën për mbështetje të hershme dhe qasje të barabartë në shërbime. Sipas saj, Kosova ka ndërtuar një bazë të rëndësishme ligjore për mbrojtjen e fëmijëve, megjithatë tha se suksesi i sistemit matet me qasjen konkrete të fëmijëve dhe familjeve në shërbime cilësore. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, koalicioni OJQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve dhe Terdes Homes kanë hapur fushatën drejtësi që sheh fëmijën, i cili synon ndërgjegjësimin dhe parandalimin e fëmijëve që të bien ndesh me ligjin. Në hapje u tha se korniza ligjore në Kosovë është në përputhje me standardet ndërkombëtare të drejtësisë për të mitur. Zbatimi i saj në praktik vazhdon të përballet me sfida të konsiderueshme. Një instalacion simbolik do të qëndrojë në oborin e Pallatit të Drejtësisë për të përcjellë mesazhin e rëndësisë së institucioneve dhe sistemit të drejtësisë karshi fëmijëve që përfshihen në veprime të kundërligjshme. Përfaqësues të institucioneve dhe organizatave të shoqërisë civile ngritën shqetësimin për shtimin e rasteve të fëmijëve, veçanërisht atyre nën moshën 14 vjeçare që përfshihen në veprime të tilla. Kemi një sistem i cili respekton të drejtat e fëmijës në konflikt me ligjin, një sistem që parandalon të miturit dhe fëmijët për të kryer vepra penale. Një thirrje për reflektim, për përgjegjësi dhe për veprim të përbashkët. Nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës thanë se kanë ndërmarrë hapa që këta fëmijë të trajtohen me dinjitet. Në gjykatat tona kemi ndërmarrë hapa konkret për fshirë dhe krijimin e dhomave mike për fëmijë në mënyrë që ata të mos ndihen të friksuar apo të ekspozuar gjatë pjesëmarrjes në procedura gjyqësore. Aty u tha se mbetet obligimi institucional rehabilitimi i fëmijëve që kanë shkelur ligjin. Përgjegjësia jonë është që përmes instrumenteve juridike në fuqi dhe mekanizmave institucional të krijojmë mundësi reale për rehabilitim, edukim dhe reintegrim të miturve që kanë rënë ndesh me ligjin. Duhet të tregojmë se kemi vepruar dhe kemi përmbushur ato që janë përgjegjësi ligjore edhe institucionale, por edhe shoqërore në përgjithësi. Fushata drejtësi që sheh fëmijën është iniciative e fokusuar te fëmijët që bien ndesh me ligjin dhe trajtimin dinjitoz të tyre. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve u prezantuan të dhëna preliminare nga studimi perceptimet dhe përvojat të nxënësve për cilësinë dhe funksionimin e sistemit arsimor në Kosovë i organizatës ETEA i realizuar me mbi 1500 nxënës nga mbarvendi. Rezultatet do të prezantohen fillimisht në nivel nacional dhe më pas me fokus specifik për komunën e Prishtinës, kurse studimi plot pritet të publikohet në fund të vitit. Gjithë treguesit del që shumica nxënësve në Prishtinë e perceptojnë shkollën si një mjedis relativisht të sigurt. Çka është një informatë që na gëzon. Megjithatë, rezultati mbetet dukshëm larg nivelit maksimal për 100 pikësh, duke tregu se nxënësit vazhdojnë të raportojnë shqetësime që lidhen me
ndjenjen e sigurisë, dhunën mes nxënësve, dhunën nga mësimdhënësit, ngacmimet seksuale dhe çështjet e drejtave dhe lirive të fëmijëve. Kryeministri në detyrë Albin Kurti dhe Ministri në detyrë mbrojtjes Ejup Maqedonci u kanë bërë thirrje të rinjeve të aplikojnë për pranimin e kadetëve të rinj në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Sipas njoftimit, nga sot është hapur konkursi për pranimin e 44 kadetëve të rinj, të cilët do të kenë mundësi të ndjekin shkollim ushtarak në Qendrën për Studime Universitare në Kosovë, si dhe në akademitë ushtarake në Shqipëri, Turqi, Kroaci dhe Maqedoninë e Veriut. Në një deklaratë publikuar në Facebook, Kurti theksoi se vetëm gjatë 2 muajve të fundit janë hapur 2 konkurse për të bërë pjesë e FSK-s, duke vlerësuar se kjo dëshmon interesimin dhe besimin në rritje të rinjeve për shërbim në ushtrinë e Kosovës. Format e aplikimit për skemat mbështetëse për bizneset, derisa kanë bërë të ditur se gjatë viteve 2022-2025 janë mbështetur 10 biznese përmes programeve për prodhim, përpunim, digitalizim dhe inovacion. Ministra në detyrë e industrisë, ndërmarrësisë, tregtisë dhe inovacionit, Mimoza Kusari Lila, tha se 3 thirrje për bizneset tashmë janë të hapura. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit në planin e vet të punës për këtë vit dhe për vitet në vijim e ka mbështetjen e drejt për drejt të bizneseve përmes skemave që tash disa vite janë në funksion. Kjo skem është lancuar dhe është promovuar javën e kaluar, ndërsa tashmë 3 prej këtyre thirrjeve janë të hapura në kuadër të ministrisë, ndërsa e 4-ta, ajo më e madhja për makineritë përpunuese apo për industritë prodhuese, është në proces të lancimit përmes skemës apo sistemit të Ministrisë së Administrimit dhe Digitalizimit apo ASHI-s, Agjencionit Shtetëror përmes i-Kosovës. E nga sot ka hyrë në fuqi vendimi i administratës tatimore të Kosovës, sipas të cilit pagesat ndërmjet bizneseve dhe individëve në vlerë mbi 2.000 euro nuk mund të realizohen më me para të gatshme. Sipas ATK-s, të gjitha transaksionet që e tejkalojnë këtë shumë duhet të kryen vetëm përmes sistemit bankar ose përmes formave të tjera të pagesave elektronike. Edicionin e vazhdojmë me sport. Kastrioti është kampion i Kosovës në handball në konkurrencë të djemve. Skuadra nga Ferizaj triumfoi ndaj Rahovecit në serin finale me rezultat të përgjithshëm 3-1. Kastrioti është kampion i Kosovës në handball në konkurrencën e djemve. Në finalen interesante të play-offit këtë edicion, Kastrioti e mposhti Rahovecin me rezultat të përgjithshëm 3-1. Ndeshja vendimtare u zhvillua të dielën brëma në Rahovec, ku pas një loje teje dramatike, Kastrioti triumfoi me rezultat 25-23. Portieri Vadi Qebi ishte heroi finales për Kastriotin. Në fakt, reprezentuesi nga Tunizia ka shkëlqyer gjatë gjithë kampionatit dhe ishte muri pakalueshëm edhe në finale. 30 vjeçari bëri pritet të shumta duke përfshirë një vendimtare në minutën e fundit. Ndërkohë, Jasine Henaen ishte më efikasit e skuadra nga Ferizaj me 7 gola, 2 më shumë se Felipe Tejksheira, kurse nga 3 realizuan Alban Haziri, Festim Mustafa e Albin Ahlin. Ndeshje të madhe nga ana tjetër tregoi edhe portieri i Rahovecit Arti Luzha. Pritjet e reprezentuesit të Kosovës po ashtu ishin të shumta. Exon Gjuka dhe Guillerme Fernandes i realizuan nga 5 gola, një më shumë se Mali Luzha, mirë po pa arritur t'i mundësojnë vreshtarëve ta kompletojnë hetrikun e titujve me radhë. Skuadra nga Ferizaj ishte në përsi thuajse gjithë pjesën e parë, cila shkoi deri në 3 gola, derisa rrjedha e 6 me lojës ishte edhe në pjesën e dytë. Kastrioti, që këtë edicion e ka fituar edhe Kupën e Kosovës, me këtë rast e ka fituar titullin e kampionit pas plot 15 vjetësh, derisa gjithsej i numëron 6 titull me këtë emër të klubit. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 15. Faleminderit që na ndoqët, miru takofshim.